Njësia e re për antikorrupsion dhe anti-evazion e paralajmëruar nga kryeministri Edi Rama gjatë vizitës e tij në SBA është në krijim e sipër. Ka qenë kjo deklarata e ministrit të brendshëm Sander Lesha, i cili ishte sot në prefekturën e Florës ku adresoi disa problematika të rendit dhe sigurisë. Lesha i tha se lufta kundër krimit nuk do të ketë kufizime gjeografike dhe do të shtrohet në të gjithë territorin e Republikës. Dhe kur pritet të formalizohet? Njësia është në krijim e sipër, kështu që nuk mund të them se si do të jetë trajta përfundimtare e saj, por bëhet fjalë për krijimin e një strukture e cila do të adresojë me theks të veçantë krimin ekonomik dhe korrupsionin. Dy fusha të cilat meritojnë qasje të re. Vetëm kaq mund të them sot. Kur të formalizohet do të kemi detajet. Antipeçëkoja do të shtrihet në Vlorë, pra keni ka indicie? Lufta kundër krimit nuk ka kufizime gjeografike, ajo do shtrihet në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Si është situata në Vlorë, rendit, qetësisë, krimit? Atë besoj dini ju më mirë se unë. Situata jo vetëm në Vlorë, por gjithë Shqipërinë, statistikisht është më e mira se sa të gjitha vitet që kemi kaluar, por sigurisht kjo nuk është një arsye që ne të flemë. Përkundërsi, ne synojmë që të shtojmë intensitetin e punës së policisë dhe strukturave tjera për ta përmirësuar më tej rendin sigurinë publike në Vlorë. Ne sigurisht mendojmë dhe besojmë fort që mbështetja e policisë është mbështetje për qytetarët dhe ne do të vazhdojmë ta mbështesim policinë në mënyrë që ajo të ketë të gjitha atributet për ta plotësuar misionin e saj mjaft të ndërlikuar dhe të vështirë. Në disa nga emrat e tregut nga operacioni Forca e Lehtë ka dhe vendim të gjykatës ose një kushtim pasurie. A nuk do të pyetur vendimi i gjykatës në fazën e vërtetë nga Forca e Lehtë? Ligji i parashikon këtë situatë, ligji nuk konkuron, nuk krijon situata konkurruese midis procedurave të ndryshme. Nëse ka procedura që po zhvillohen ndërkohë në gjykata, ligji nuk futet në to.